So, good evening. Mirëmbrëma të gjithëve. This is a good day at the end of a long, hard week of negotiating. Kjo është një ditë vërtet e mirë, kjo e sotmja në fund të një jave mjaft të gjatë të vështirë negociatash. Everybody has had to give something up. Të gjithëve u është dashur që të heqin dorë nga diçka. And the agreement was only possible because everybody was willing to compromise. Dhe marrveshja u bë e mundur vetëm për arsye se të gjithë patën pra dëshirën dhe vullnetin që të bënin kompromis. And that's an important message for politics in Albania. Dhe ky është një mesazh tetë i rëndësishëm për politikën në Shqipëri. The agreement is an important step towards EU accession. Kjo marrveshje është një hap shumë i rëndësishëm në sa i përket negociatave me Bashkimin Evropian. And an important step for a better election for Albania's voters. Dhe po ashtu një hap tetë i rëndësishëm sa i përket zgjedhjeve në Shqipëri dhe për vetë zgjedhësit këtu në Shqipëri. But it's only the start and what matters now is implementation. Megjithatë, ky është vetëm fillimi, që do të thotë që në fakt thelbi i të gjithë gjës do të jetë tek zbatimi, tek implementimi. But if the spirit of compromise that we have seen during this week is continued, then I'm confident that implementation can be really successful. Megjithatë, në rast se kjo frymë kompromisi dhe bashkëpunimi që ne kemi parë këtu gjatë kësaj jave do të vazhdojë, atëherë un jam besim plot dhe shpresë plot për të ardhmen. Thank you very much. Faleminderit shumë.